Spaku, veprimet e Spaku më së fundi, po japi një shenjë. Po edhe kjo do të jetë shumë e vështirë. Pse? Në qovë se do t'i kapi Spaku, po ju garantoj pjesën më të madhe tyre do t'i djeri gjykata. Etër, sepse këtu është, ajo, Denis, kje tha t'ju, është në kriminu ekonomia, politika, media. Dhe, do t'i nxjerrë gjykata nesër, o do t'i nxjerrë me gjykime sfortuara, o do t'i nxjerrë me një dënim faretet, dhe ato milionat i kanë, dhe me ato miliona i fusin prap përdorim për familjarët dhe fëmijët e tyre që kapin nesër prap politikën, dhe një rast i ngjashëm është rasti kur doli goca e Saliberisë, vajza e Saliberisë.